Ja, të kemi sërish në studio dashur miq për të vazhduar tani me misafirin e parë për sot. E në fakt gjatë gjithë kësaj jave ne kemi folur në fakt për E Muzika, festivalin e muzikës klasike, një nga më të rëndësishmit në vend. Kemi patur detaje në lidhje me performanca duke filluar nga nata e parë, që filloi me një dokumentar që përmblidhte historinë e këtij festivali, po ashtu me Elbenita Kajtazin dhe më pas duke pasuar edhe me artistë të tjerë të këtij zhanri muzikor. Tashmë ky festival po shkon drejt fundit dhe për të mësuar edhe një herë detajet se si ka shkuar e gjitha dhe le të themi cilat kanë qenë përshtypjet në këtë përfundim, do ta kemi koordinatorin e këtij festivali, Shaban Behrame. Mirë se vjen sërish. Shaban, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se vjeta. Kënaqësi sërish të kemi këtu edhe pak po bisedonim më parë që je bërë si në shtëpi tënde. Kjo është e treta dhe e vërteta që je këtu me ne. Faleminderit shumë për hapësirën dhe mundësinë me u ndihmu në kaq rahat. Gjithmonë kënaqësi. Po shkon drejt fundit ose përfundoj çfarë tani me Re Muzikën, na trego. Realisht ka përfundu më bromë, ka qenë koncerti fundit, nata fundit e Re Muzikës, e gjatë për cilë na imi shumë të lumë të mbas gjithasoj punë që është bo, që një kohë gjatë, sepse tashmo gati po bëhet një vit prej kur ka fillu festival, duke llogarit edhe punëtori që janë bajtë edhe mandej koncertit e kështu. Po, na e dim që mbarvajtja e festival, është shumë e thonë edhe përgatitja e festival ka fillu edhe kohë ma përpara, nuk është punë një mujore kja, dhe kjo është punohet gjatë gjithë vitit, na që kemi përmend dhe intervistat para prake, na veç kemi fillu me mendu për edicionin e radhës, kështu që kjo është një punë e madhe, edhe në këto kushte dhe më thonë, as pak të pavarshme, na imi të lumtur që kemi mri me përfundu festivalin, ashtu që përfundojmë bra me një koncert fantastik të duos francezin. Edhe ka shku shumë mirë në fakt, në ndërkohë në fund të intervistës do t'japim edhe një përmbledhje të gjithë javës edhe artistëve që kanë qenë aty, kështu që gjithë shikuesit do të kenë mundësinë në copsa të vogla të shikojnë edhe se çfarë ka ndodhur gjatë javës, ato që se kanë parë ndoshta, sepse normalisht këtë vit ishte edhe online edhe ishte më i qasshëm për publikun. Si janë përshtypjet edhe si mund ta përmbledhim këtë vit të këtij festivali? Atëherë përshtypjet janë shumë të mira. Na kanë shkruar vazhdimisht njerëz, na kanë komentuar edhe kur jemi pa, dhe më thënë, live, kjo fakt nga këzën shumë, sepse kjo është pjesa ma rëndësish me këtë punës tonë që botë, se qëllimi jo në kryesorë është, dhe më thënë, me pas për shtypjet mirë të publiku, me sjellë emrat më dhaj, me sjellë koncerte dhe vejpra cilat kanë milion për shtypje njerëzve dhe kanë mi bo ata me qenë gjithmonë të gatshëm edhe me i përcjellë koncertet e Re Muzikës. Kështë që Re Muzika edhe si vjetë, si kërëse qdo vitë, ka mbri me mbaj publiku në afër vetës. Kjo është e rëndësishme, edhe pse nuk kishte publik në sallë, shkaku i masave dhe pandemisë, ju sërish e kishit publikun me ju. Çfarë than artistët e huaj që erdhen këtë vit? Ose në fakt ato që munden të mbërin, se edhe sërish kjo pandemia i ka prish gjitha planet. Disa kanë ardhë, disa kanë mbri me ardhë, për shkak të regullave se cili shtetë me karantina, me regullat e veta që i ka, mirë po ata që ka nërë normalisht janë do të knaqën me organizimin, me gjithë shka që ka shku edhe në këto kushte, kurse pjesa tjetër kanë qenë shumë bashkëpunus, edhe na i kemi thonë disare dhe vazhdojmë me thonë që të artistë seriosisht janë hero të kohës, sepse në këto kohë, si do mësë për këngëtar për flaskur, gjdo rëzik i mund shumë me u infektu me COVID është një rëzik shumë i madhë për karierën e tyne muzikore. Por që prapë se prapë kanë bri me bashkëpunu edhe na ime shumë falenderus. Ndaj gjitha tyre, edhe ndaj institucione, edhe ndaj njerëzve cilë kanë qenë gatshëm me bashkëpunu edhe në këto kohëna jo të mira. Pa tjetër, kemi pamjet që luhen aty në ekran, vazhdimisht, tu kemi Elbenitën apo jo,
Unë e thash edhe më herët që më ka pëlqyer shumë detaji i skenografisë, edhe ajo re muzika mbrapa, së bashku me atë ndriçimin edhe është dukur shumë bukur, shumë thjesht, po shumë bukur. Po flasim për sallën e kuqe. Sallën e kuqe, po. Do më thonë që s'po duket vetë salla e kuqe me qenë. Me këto modifikime që i kemi bo, me ndriçimin, mbas një punë shumë të madhe që është bo edhe me, do më thonë, normalisht me drejtoreshën, si që po shqie tash është Elbenita, me Don Ramadanin piano, i cili ka aranzhu dy kongë shqipe, nëse Daniel mund edhe me dëgju një insert? Do ta kemi në fund, po, sepse e kemi bërë atë përmbledhjen që e kemi aty. Po ashtu një pjesë e rëndësishme e muzikës këtë vit, edhe si çdo vit tjetër në fakt, kanë qenë edhe punëtorit. Ata që kanë marrë pjesë në këtë punëtori, sa janë ndarë të kënaqur? Janë ndarë shumë të kënaqur. Studentat kanë qenë shumë të lumtur që kam pas mundësinë me punu me këta tutor, në këtë rast me Ilir Bajlin, sepse punëtoria e Ilirit ka zgjatë më shumë dhe ka qenë drejt për drejt e lidhën me studentët, për shkak se po flasim për instrumentet virtuale, do më thëmë po flasim për muzikën dhe teknologji, që kohëve të fundit tashmë është me një hafë shumë të madhë, dhe gjatë që është shumë e rëndësishme për studentat, në mënyrë që në një tharë me shumë tafër me qenë hafë me kohën edhe me kriju instrumente virtuale, ma ndaj me qenë mundësia për me i shqit ose me muziku me to, kështu që në njënën prej net vetë festivalit ka qenë edhe prezentimi instrumenteve të këtyre studentëve pjesëmarrës, dhe më thënë që kanë qenë në punëtori, gjatë që ka qenë një shumë e lezeqme. Me i pa, me një kohë shumë shkurt, kam fillu, ajo është një nisme vogël, po që ajo është nisma për një hapë matë marë. Që është shumë e rëndësishme dhe është një shtyth shumë e rëndësishme që këto artistë të rinë të ecin për para dhe le themi ta kena atë vetë besimin që t'i shkojnë gjërave dherë në fund. Është përmbyllur tashmë festivali, ju jeni ndarë të knaqur, apo jo? Ne të shtunën, nga 17:45 dhe tjetë performanca Elbenita Kajtazit këtu në ATV, këshu që gjitha ta që e kanë humbur mund të ndjekin edhe në përmjet ekranit. Tashmë po bëni pauz, avo me njëherë ka filluar plani për sezonin tjetër? Tash na jemi në atë fazën kur përmbyllen gjanat, kontratat e projekte. Dhe më thonë, është një vazhdojnë puna për gjithë neve. Por normal, ajo shkputja egziston për arsye që nuk kemi ma koncerte, nuk kemi ma ekstra angazhim ose stres të organizimit koncerteve. Por pjesa do më të më e madhe është kry, po vazhdo një pjesë tjetër një procedurë zakonshme që ndonë vazhdo festivalit. Pak të gjire festivalit. Dhe duhet ishte pak ma e lehtë për festivalit, së do mësë kur dhjet që këto banë me qëllim të pasurimit të jetës muzikore në vend. Por prapë se prapë, mirë që po banë edhe mirë që po kemi mundësi me i realizu. Mirë që janë aty, edhe këto procedurat në njërë, si do mësë këto procedurat burokrate që janë të gjatë, të sërgjatë, të lodhen, por besoj që jeni ma që jeni mirë, që gjithë ka shkuar shumë mirë. Unë po du me ju falenderu juve shumë ATV-s, dhe më thonë për hapsiren që tash përna jepni ekstra për transmitimin e koncerteve tona, që e përmende që dhe tjetë nga dita e shtu. Dita e shtu. Gjatë që është shumë e rëndësishme, edhe për juve si televizion, edhe për neve si festival, edhe për gjitha ta shikus që në kanë shkru, që nuk kanë brime i po koncertet. Pikrish për shumë për koncertin e Elbenitës që e përmende. Dhe do më thonë iftoj që me u stacionu para ekraneve të ATV-s të shtunën dhe me ndje koncertin e Elbenitës dhe të gjitha koncertet tjera me radhë, sepse se cili prej koncerteve ka qeni veçan në lojnë e vetë, jemi mundu që për se cilin koncert me pas diçka ndryshe, që në mënyrë që publiku gjdo natë me undim ndryshe dhe me prejtu diçka. Unë i pash gjitha nga sekuencat edhe ne kemi diskutuar atë mikro-makro në Moskaboj, që është një performancë e veçan që tingujt fitohen nga objekte ndryshme dhe termokisti ishte stacioni i artistit për të luajtur, që do të ndjekim edhe atë pas pak. Normalisht gjithë performancat edhe gjithë artistet janë të mrekullueshëm në lojnë e tyre, por ajo gjithë mund të tërheqë vëmendjen, sepse është ndryshe nga ajo që farim mësuar të shohim. Po, e vërtet. Besë ka patur komente edhe për këtë. Do më thonë, ajo ka qenë një performancë shumë e bukur, së do mos
Tematikën e ti e ka lidh me pikrisht me situatën në cilën gjendemi. Krijimi tingujve siç e përmende me mjetet ambientit, mjetet rrethanore, ka qenë për mua ka qenë interesante me pa, po edhe për njerëz sigurisht. Sepse kanë komentu, shumë prej tyre kanë shprehur dëshirë me qenë aty, domethënë se ndryshe përjetohet kur është prezente, po ajo nuk ishte e mundur, kështu që prapë se prapë kam brime që jenë edhe në këtë formë. Shaban, ne dal nga dal po vim drejt fundit të kësa biseda, ashtu si që erdi fundit dhe remizikës, diçka tjetër për shtuar, ndoshta për ta përmbyllur edhe gjithë këtë eksperiencë, edhe gjithë këtë vit të remizikës. Azer, këtë shka mundë dhe me thonë është me i falenderu institucionet cilat nga kanë mbështetë, të fillu prej Ministrisë Kulturës, mandej Komuna Prishtinës, Ambasada Franceze, ATV, dhe të tjerë partnerë cilët nuk i ndohen asë njëherë re muzikës edhe e bojnë të mundën që ajo marrë çdo vit edhe ma e mirë, edhe ma e fort. Edhe i falenderoj gjithë bashkëpunëtorët e mi, gjithë artistat që kanë qenë pjesë marrës si vjetë, edhe këtë publikun e cili nga ka ngushlu edhe nga ka qëndru ofer edhe në kohë pandemije. Re muzika do t'jetë dhe vitin tjetër, me shumë shpresë dhe me shumë gjasë që do t'ketë publik dhe e themi t'i rikthehet akoma më tepër ajo atmosfera që ka patur tani. Ne jemi gjithmonë për gjërat bukura dhe gjëra shumë të mira, kështu që normalisht do t'i ndjekim dhe këto. Edhe njërë falenderoj shumë që ishe këtu me një sot. Do t'a ndjekim për mbledhjen që e kemi bërë